Ndonjëherë jo çdo pengesë në jetë të ndihmon. Ndonjëherë duhet t'i kuptojmë njerëzit të cilët na thonë unë e dua këtë njeri dhe dua ta marr. Por në shumicën e historive të dashurive, prindërit kanë qenë pengesa kryesore që fëmijët nuk e kanë marrur atë që kanë dashur. Dhe kështu është historia e Blertës. Blerta ka dashuruar, por familja ka qenë kundër kësaj dashurie. Dhe sot Blerta ka disa fjalë për t'i thënë. Unë jam Blerta, kam jetuar gjithë jetën mes pritshmërive të tjerëve dhe heshtjes time. Këtë rrëfim nuk e kam ndarë asnjëherë me askënd, sepse gjithmonë më është dukur si një mëkat. Një mëkat që nuk munda të jetoj atë që zemra ime e donte, por që sot më shumë se kur dua ta them, sepse shpirti im nuk po gjen paqe. Isha e re në kohën kur unë e njoha atë. Nuk ishte ndonjë histori e bujshme, as takim në ndonjë vend romantik. Ishte thjesht një mbrëmje e zakonshme. Kur fati bëri që sytë tanë të takoheshin në një ambient. Ai ishte djali që me shikimin e parë më rëmbeu zemrën mua. Kishte një mënyrë të veçantë të shikimit të parës, si të njihte që prej një jete më parë, dhe që atë natë unë nuk isha më ajo vajza e njëjtë. Në një mënyrë të pashpjegueshme, shpirti im filloi që të zgjohej. Ai më dashuroi me gjithë pastërtinë që një mashkull mund të ketë për një femër. Edhe unë e desha. Nuk ishim me lek, nuk ishim premtime të mëdha për pallate e udhëtime, por kishim zemra që rihnin bashk. Dashuria jon ishte një stre në mes të botës, por vetëm për pak kohë. Kur familja ime e mori vesh për të, gjithçka ndryshoi. Nuk është për ty, më thonin. Nuk është nga fisi ynë, tha nëna. Do martohesh me djalin që kemi zgjedhur ne, e ai do të mbaj si mbretresh. U tha me forcën e zërit të tyre, e unë nuk kisha forcë të luftoja. U rita me bindjen që fjala e prindit është e shenjtë dhe shpesh edhe më e rëndë se fati yt vetjak. Unë dava nga i dashuri, pa asnjë fjalë lamtumire, me zemrën e grisur, por me gojën e mbyllur. Ai u përpoq të më kërkonte, më shkroi, më priti në vendin tonë të zakonshëm për ditë të tëra, por unë nuk shkova më. E tradhtova dashurinë tonë, jo sepse doja, por sepse më detyruan të zgjedh mes tij dhe familjes sime. Dhe unë isha ende vajzë, s'mundesha të bëj ndryshime. Ditën që u martova me burrin që familja më zgjodhi, ndihesha si e zhveshur nga çdo ndjenjë. Ai ishte një djalë i mirë, nuk mund ta mohoj. U përpoq të më donte, më respektoi, ndërtoi një jetë me mua, por nuk më njohu kur, jo ashtu siç më njihte njeriu i shpirtit tim. Nuk ja dija aromën shpirtrave tanë si ja ndjeja aromën ish të dashurit tim. I buzëqesha, i fala jetë, po bëj drekën, darkën, po qëndroj pranë në ditët e vështira, por thellë në shpirt gjithmonë më mungon diçka. Jo, më falni, më mungon dikush. Ka net që zgjohem në mes të natës edhe e ndjej shpirtin tim të thras emrin e tij. Mendoj ku është vallë? A është mirë? A ka gjetur lumturinë që nuk mund t'ja jepja unë? Më merr malli për bisedat tona, për mënyrën se si më shikonte në heshtje dhe më kuptonte pa më pyetur asgjë. Më mungon dora e tij në timen, më mungon vetja që isha kur isha me të. Kam kaluar vite duke ikur kujtimit të tij.
Shpesh jam munduar të bindi veten se ishte thjesht një ndjenjë adoleshente, se jeta ime tani është këtu me burrin tim, me familjen që unë ndërtova. Por e vërteta është që shpirti nuk pranon të mashtrohet. Ajo dashuri ishte e vërtetë dhe e tillë do të mbetet për sa të ra kjo zemër. E pash një ditë rastësisht në rrugë. Ishte bërë më i pjekur, por sytë e tij ishin po ato sy që dikur më donin pa kushte. Nuk folëm, ai më pa e unë e pash. Lotët më mbushën në sy. U largua në heshtje. Ai dinte të më kuptonte edhe pa fjalë. Edhe atë ditë e kuptoi që unë ende e doja. Dhe u zhduk për të mos më tronditur më. Nuk e di nëse ndonjëherë do më fal për atë që ndodhi. Nuk e di nëse ndonjëherë do ta di si do të ishte jeta ime po të mos e kisha dëgjuar askënd tjetër përveç zemrës sime. Por sot nga kjo jetë që është e imja vetëm me trup, por jo me shpirt, i lutem Zotit që ai të jetë i lumtur. Të ketë një grua që e dashuron ashtu si që doja unë, por që mundi ta ketë. I lutem që të mos ketë zemrën e ndarë në dysh si që kam unë, sepse unë, edhe pse nuk jam e të, e dua ende. E kam dashur gjithmonë dhe do ta dua deri në frymën time të fundit. Ka ditë kur ndalem para pasqyrës dhe pyes veten, a jam kjo gruaja që kam ëndruar të jem? Kam një shtëpi, kam një familje, një burr që mundohet të jetë i drejtë, por mungon diçka thelbësore. Zemra. Ajo zemra që dikur rihte fort për atë, tani është kthyer në një kujtim që më dhëmb. Nuk është se nuk kam provuar të dua burrin tim. Kam provuar me gjithë forcat dhe me gjithë nënshtrimin e një gruaje që do të bëj paqe me jetën që i është dhënë. Por dashuria nuk kultivohet me përpjekje, dashuria ose lind vet ose nuk lind kur. Shpesh e ndjej veten si një fantazmë që jeton në një trup që i përket dikujt tjetër. Nuk e di, do të rris fëmijët, do i mësoj të ndjekin ëndrat e tyre, por brenda vetes time kam frikë. A do të lindi fëmijë do i rris që të bëhen si unë, që të dorëzohen për hir të tjerëve? Më mundon ky mendim. Nuk dua që asnjëri prej tyre të ndjej boshllëkun që unë e ndjej çdo mëngjes e çdo darkë. Një boshllëk që nuk mbushet me asgjë, e as me sukses, e as me pasuri, e as me lavdërime. Kam shkruar letra që nuk i kam dërguar kur. I kam shkruar atij për netët që mendoj për të. Për ëndrat ku më shfaqet edhe pastaj zhduket, për buzëqeshjen e tij që më shfaqet kur i vetëm. I kam shkruar për mallin, për faljen, për gjithë ato që s'munda t'ia them atëherë. I ruaj në një kuti në fund të dollapit si një dëshmi që dikur unë kam dashur me gjithë shpirtin tim. Dhe nuk pendohem për këtë dashuri. Më ka bërë të ndjej çfarë është e vërteta. Në fund të fundit, edhe pse nuk jam me të, e kam dashur në mënyrën më të pastër, që një zemër e re mund të doj. Edhe sot, nga kjo grua që ka ngrënë heshtjen për vite, dua vetëm të them. Ai, nëse ndonjëherë të kujtohem, dije se të kam dashur gjithmonë, edhe kur më martuan, edhe kur do të bëhem nën, edhe kur e fsheha emrin tënd në një cep të shpirtit tim, e tani që koha po më fshin pak nga pak, unë prap e kam ruajtur të gjallë kujtimin tënd si një dritë që nuk do të shuhet kur më në shpirtin tim.